Ua, mora, Indri. Po qa të gjepi të mo? Qa në... Qa në bono, o drejnë? Po të kumë shpate, mërë bu. Po ikat veqi ku... Më atash veqi ku vjen karikim. Bravo. A, në prisha adrenalinën. Qa bono të hodhe qope? Po, hodhe qope, më të tash, Indri. Më jetë fare, jo. Në iku adrenalinë. Unë të kam adrenalinë për në. Thank you.
adrenalina të bën. A ke bën një vës? E pjatë me të sot. Bravo, ok,